me vaksinimin e grup moshës plus 80, duke futur fashën plus 90 vjeçare të parë. Aktualisht deri tani, pasi vaksinimi i kësaj fashe ka filluar edhe në qytetet e tjera, përveç të moshuarve në shtëpitë të moshuarve, kemi vaksinuar pra në total së bashku me kujdestarët rreth 800 të moshuar, ndërkohë që vijojnë vaksinimin e stafeve mjekësore dhe në total së bashku me planifikimet sot arrim në mbi 13.000 vaksinime. Tashmë ka filluar pra vaksinimi, sikurse edhe në Korçë, Vion, në Vlorë, në Shkodër, në Elbasan, dhe në të gjitha qytetet e Evropës. Shoqërohet nga pacientët, ka filluar edhe kurset për vaksinimin publike, moshuarit tipi më shëndetësor, pra çdo gjë është organizuar, ndërkohë që duhet edhe një vlerësim nga urgjenca kombëtare. Përshëndetje. Si jeni? Përshëndetje. Përshëndetje. Ndërkohë që vaksinimi fillon nga krau tjetër të mjekut, ku janë të shkuar në familjarë? Përshëndetje. Si jeni? Po, mirë, mos ju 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 mos Për janë mjekët e familjes të cilët në bazë të gjithë kartelave që kanë, tashmë edhe online në përmjet sistemi të vizitës, bojnë në vlerësimin e të gjithë pra të moshuarve, duke marë sigurisht grup moshën e parë, që kemi plus 80, dhe duke krijuar pra kalendarin që do të vijojë. Ndërkohë jemi duke u përgatitur për vaksinatorët e rinj, pra për infermierët të cilët do të kryejnë në arenën kombëtare gjithë trajnimin që më pas të shpërndahen në gjithë vendin, infermierë të rinj cilët janë përzgjedhur, ata të cilët do të jenë pra në kontakt me ata studentë që ju e keni thonë, dhe forcat e armatosura për të filluar pra vaksinimin në kapilar. Në momentin do të keni edhe vaksinë. Mirë, përshëndet. Ka shëgjëruar Lipi. Përshëndet, përshëndet. Do të kemi presim 15.000 vaksina nesër, po. Dhe brenda 10 ditëve të parë dhe 14.000 vaksina të AstraZeneca nga instrumenti COVAX, që do të fillojnë në 65 vjet, sigurisht në targetin e përcaktuar nga ISHP. Tani ajo që mbetet sfida është të sigurojmë një sasi të konsiderueshme dhe shpresoj të kemi lajme të mira shumë shpejt. Kontaktet janë të vazhdueshme dhe duket mirë. Duket mirë, por mos flasim për akoma. Qendrat e vaksinimit kudo i kemi hapur, funksionojnë shumë mirë. Me kapacitetet e vaksinave në mundësi. Qendrat. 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 Qendrat.